Nërhyrja në serverin në e kamerave të siguris ka rikëthyre në burg shtetasit Voltan Shkullaku, Arjan Manelari dhe Leoni Ida Guqe, si ti implikuar në vrasin e egli prodës në pogradec. Ata u lanë më herët në masën e siguris dhe tyrim paracitje, masën rrushuar këtë të shtun nga gjukate e korqës në arrest me burg. Tre shtetasit e lartë përmendur janë marë në cilësin e dëshmitarve këtë të njarje së ndodhur më 10 gusht të këti viti. Prokuroria është në proces të ekspertimit të pamjeve, edhe të një marketi që ndodhet për balë lokalit ku uvra 22 vjeqari. Të tretë arrestuarit nga policia, në zbatim të urdhrit të ekzekutimit dhe nga Prokuroria e Korqës, akuzohen për veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Si autor të vrasjes, policia arrestoj Deniz Meqin me akuzën e vrasjes me dashje. Por Prokuroria e Korqës, Basiana Apostol, në seancën për caktimin e masës siguris, lehtësoj akuzën për të nga vrasje me dashje në vrasje nga pakujdesia. Ky veprim solli edhe një përplasje mes policisë dhe prokurorisë së Korçës. Sipas dëshmive të mbledhura nga policia, Egli Proda ka shkuar tek lokali në pronësi të shtetësit të Voltan Shkollaku, ku ka ndodhur ngjarja për të pirë alkool. Jashtë lokalit ka qenë autori Denis Meçe me dy të tjerë duke konsumuar gjithashtu pije alkolike, ndërsa brenda lokalit ka qenë edhe një shtetas tjetër. 42 vjeçari fillimisht është ulur brenda në lokal duke pirë me ta dhe në këtë moment ka nisur debati me tre personat që kanë qenë jashtë. Pas kësaj, autori ka kërkuar egli prodës të daljasht dhe të sëqarohen, ndërse e ka shtyr dhe goditur viktimen. Si pasoj, 22 vjeqari është rëzuar dhe nga goditja e marë në kokë ka humbur jetën.